Përshëndetje, unë jam Shef Shamovari, janë nënkryetari i Lëvizjes Shqipëre Re për çështjet organizative. Në krah tim është Olsi Mino, është antar i kryesisë së Lëvizjes Shqipëre Re. Në fokusin e Lëvizjes Shqipëre Re janë tre drejtime. Janë të rinjtë, shtresa sociale dhe sipërmarrëse. Pra, tre kontingjente që Lëvizja Shqipëre Re u është përqasur apo ka hedhur, domethënë, idetë se si mund të kemi ndryshime dhe arritje konkrete në këto tre kategori. Për të realizuar gjithë synimin ton, për të përmbajtur dhe për të përmbushur premtimin ton, ne kemi hedhur në diskutim një platformë politike, e cila tregon rrugën se si neve kemi menduar për të zgjidhur problemet. Në qoftë se shumë parti të reja apo edhe parti të vjetra thonë se cilët janë problemet, neve kemi tentuar të hedhim idenë tonë se si mund të zgjidhim këto probleme. Jo vetëm cilat janë, por dhe se si mund të zgjidhim. Çfarë zgjidhje mund të japim këtyre problemeve? Lufta kundër korrupsionit për ne është hapi i parë që duhet të ndërmarrim. Korrupsioni është ulur këmbë kryq në çdo hall të shoqërisë shqiptare. Sidomos në sektorin publik. Në sektorin publik korrupsioni është bërë i zotë i shtëpisë. Pra kur troketën derë, derat vetëm hapen në momentin që është i zotë i shtëpisë, pra, në momentin që ka korrupsion. Që ose nuk je për shret, ajo dhe nuk të hapet asë njerë. Dhe prandaj kemi vendosur luftën kundër korrupsionit, pikën e partë të platformës që ne kemi hedhur për diskutim. Ne kemi marrë një fushat para sa kohësh, 3-4 muaj resht, duke shkuar derë më derë në gjo familje dhe në gjo si përmarje, për të sensibilizuar në luftën kundër korrupsionit. Dhe kemi bërë dhe një tip deklarate, e cila ka qenë deklarat formale, ku çdo person i cili ka firmosur këtë deklarat emër mbi emër të dhënat e tij dhe ka firmosur këtë deklarat, përmbahet në disa pika që ne kishim përgatitur që pranoj që çdo bën kurpje se korrupsion dia apo të marrë dhe kështu me radhë. Dhe në fund fare dhe në emër mbi emër firmë të kësaj deklarate. Kjo ishte formale. Për të bërë të luftë sa më konkrete, dhe për ta luftuar korrupsionin, ne kemi menduar se duhet të ketë disa instrumenta të fortë për ta luftuar korrupsionin. Dhe një ndër to, ne kemi menduar se është Agjencia e Supervizimit të Administratës Publike. Pra, një agjenci, si pas nesh, e përpër nga njërës të fushave të ndryshme, specialist të fushave të ndryshme, nga shoqëria civile. Dhe këta specialist që janë nga shoqëria civile, të pa implikuar dhe të pa angazhuar apo të pa përlyer me politikën, të zgjidhen drejt për së drejti nga populli. Dhe çdo një vit, ja në qoftë se e zëm se kjo do ishte agjencia e supervizimit, domethënë apo kupola e drejtimit të agjencisë së supervizimit të administratës publike, dhe ne do të ishim specialistë të ndryshëm se gjithsesi për fushën e vet. Minimalisht kjo agjenci apo kupola e asaj agjencie duhet të zgjidhej një herë në vit me votim të drejtë për drejtë nga populli. Pra, ne kemi menduar që kjo agjenci duhet të jetë një agjenci e cila të ketë kompetencën e kontrollit dhe ushtrimit të kontrollit mbi çdo institucion të administratës publike. Pra, mbi ka institucionin të referendumeve semestrale, por ne është zgjedhjet janë lokale dhe qendrore, çdo 3 muaj të kalojnë në një referendum përpara zgjedhjeve të vet. Dhe në referendum ata duhet japin llogari çfarë kanë bërë gjatë 3 muajve të kaluar, çfarë janë aktualisht duke bërë dhe çfarë do bëjnë në 3 muajt e ardhshëm. Fuqizimi i institucioneve arsimore, shëndetësore dhe të përfitjes sociale. Ne kemi nisur diskutimet që në verë me të rinë nga gjithë Shqipëria. Tryezat e mëdha të zhvilluara në çdo qytet të Shqipërisë janë bërë pjesë e tryezave të rinjtë. Dhe tematika që ne kemi diskutuar ka qenë arsimi, punësimi dhe shërbimet sociale për çdo qytet. Problematika që ka dalë nga arsimi, që ka dalë pra nga tryezat e mëdha me të rinjtë si puna jonë, ne kemi menduar se çfarë zgjidhesh mund të jepim këtyre problematikave. Dhe një ndër problematikat kryesore është korrupsioni në arsim. Ne do të ishim efikas në qoftë se do t'i përjashtojmë ose të hiqim të drejtën e vlerësimit pedagogut, domethënë të drejtën e vlerësimit të studentëve. Pedagogu dhe mësuesi do ketë të drejtën vetëm të shpjegimit apo të dhënies së informacionit nxënësve dhe studentëve. Dhe vlerësimin e tyre ta bëj Agjencia e Kontrollit Provimeve. E pasere të shkrimet e 77 njëzit, 77 njëzit është një organi i Lëvizjes Shqipëre Re, një gazetë e Lëvizjes Shqipëre Re. E pasere kemi parë kronika të tila, apo lajme të tila me personat të cilat kam probleme sociale. Probleme me pronën, me institucionet publike e gjitha me rrallë. Kërë qëndër drejtësi dhe solidaritet,
është një qendër e përbërë nga 15 anëtarë. 15 anëtarë në përcjellje sa janë jurist, avokat, edhe gazetar investigativ. Pra, është një qendër e mirëfill e cila është në shërbim të shtresave në nevojë. Kjo qendër merret me zbulimin dhe me ndjekjen me asistencën falas për këto shtresa. Kjo qendër konsiston deri në fund në zgjidhjen e problemit që ato kanë. Nëse ka një problem për dokumentacionin, për pronën e tyre, e zëm me X në sektorin administratën publike, ne dhe konsistojmë me avokat, me jurist, me gazetar, deri në momentin e zgjidhjes përfundimtare të këtij rasti. Shumë nga këto raste janë publikuar, por shumë akoma më shumë nuk i kemi publikuar në gazetë, sepse, domethënë, nuk e kemi përdorur këtë si një ndër pikat tona më të forta për t'i përmendur çka i kemi ofruar në publiku. Por disa si vlen për të përmendur. Një tjetër qendër që ne kemi dhe ka ndikimin e saj është qendra për drejtësi dhe zhvillim. Kjo qendër merret kryesisht me problemet që kanë sipërmarrësit me administratën publike. Dihet që problemi kryesor që kanë sipërmarrësit është ajo që thash, problematika me burimin me inspektoratet tatimore, pra me administratën tatimore, dhe me problemin e burokracive në licenca. Të janë dy problemet kryesore që kanë. Për shkak sepse gjykata administrative nuk funksionon, sepse ajo do të zgjidhte një herë për gjithmonë problemet që ne kemi me administratën, pra gjykata administrative do ishte organi që do na dilte ne në mbrojtje në çdo moment, për çdo gjë. Për problemin më të vogël do kishim ne me sipërmarrësit apo me administratën. Është rregullatori numër 1 për mbarvajtjen e shoqërisë. Dhe kjo qendër drejtësi dhe zhvillim u gjendet pranë sipërmarrësve me problemet që ata kanë. Ne kemi hedhur idenë tek shërbimet sociale, kemi hedhur idenë që të ndihmojmë shtresat në nevojë në bazë me disa ide që ne kemi. Nuk është se ne do bëjmë në një shpikje të madhe, thjesht do të tregoj idenë se çush kemi menduar ne që të ndihmojmë apo të jemi më efikas në ndihmën pasi tyre. Ta përjashtojmë idenë e ndihmës sociale dhe të fusim punën sociale. Pra, puna sociale të jetë termi i ri i cili do të hyjë në qarkullim. Ta heqim, të rrezojmë ndihma sociale, thëmë dhe të kemi punë sociale. Puna sociale tjetë për çdo familje cila ka përkraje sociale, ti ofrojt një punë sociale. Dhe ka mundësi pa fund për të kryuar punë sociale. Ftoj që ta meni platformën me vete, ta leconi, dhe do kisha dëshirë që të bëshit pjesë dhe takimeve tjera. Faleminderit shumë.